nga gjithë importet që bëjmë nga bota bullizmi është ndoshta importi më i shëmtuar që kemi marr bullizmi virtual, bullizmi real, ai që ndodhet drejt për së drejti, të paktën në kohën time kur unë isha 8 vjeçare apo në gjimnaz, maksimumi që mund t'i thoshim dikujt në kuadrët të bullizmit ishte obolo dhe me kaq mbyllli dhe sigurisht më pas ishim të gjithë miqë shok, por tani situata ka marr sa për masa jo shumë të këndshme Uh, para se ta prezantoj të ftuarën time në këtë moment, më duhet të lexoj disa mesazhe të mbërritura në 0692070646. Uh, Përshëndetje Flavio, sa i përket temës, uh, vajzat më të mira i ka Skrapari, po jo fjalë nuk i thon, hajde Skrapari Krenar, Krenari, të falenderoj. Më vjen keq që nuk mund ta lexoj mesazhin tënd mota mo për arsye etike. Dhe një tjetër më thotë, po me degën e shkencave politike a ka mundësi punësimi, sigurisht që ka, po ta ashif një që ka studuar në brezin e parë për shkenca politike, nuk ka vojtur kur për bugën e gojës dhe një tjetër në thotë që Dibranet janë më të bukura, ndërko ka mesajë të tjera, por që nuk i lezoj do të në të momente, si që është fakti që vlora dhe puka dhe rësheni kanë femrat më të bukura, ndajë një mëndje puka dhe rësheni, shera që i ledzoj, puka dhe rësheni. Ndërko, uh, Gjulja, do më lejosh të vazhdoj pak me vistejtën se kam një zonjë simpatike dhe zonjush. profesionale, zonjë ushë, më falë, uh, simpatike dhe profesionale, do flasim për bulizmin me psikologin e t'lira kanalën. Mirë më gjesë. Mirë më gjesë. Si e një? Mirë, ju si keni qenë. Si a shtetit komplet. Uh, tani. Sa mirë. Bulizmi. E para njërë. Uh, si vërehet në çfarë mënyre është vërehet më së shumti bulizmi në përshkollat tona. Ti edhe shumë i në kohën ton nuk e di çfarë moshë ti, por në kohën që un kam qenë i vjetër qën, jam shumë. Edhe un e vjetër jam 85. Ëh. <laughs> mm -hmm. Në kohën që un kam qenë gjimnaziste apo dhe në nëntë maksimumi që ne thoshim ishte ja erdhi kjo hunderja, erdhi kjo lavëshja. Po, La lavëshje, wow. Lavëshja ka qenë. Ka qenë, domos ato që kanë veshët e mëdha <laughs> kanë pasur shumë kompleks këtë gjë. Po. Edhe Un fatkeqësisht kam qenë shumë simpatik, kështu që gje... kisha vetëm batuta për gjatësinë. Ashtu, edhe un aty kam të gjatësia. Por që duke si shakana në atë kohë, por aty janë fillimet e bulizmit. Por zana filla e bulizmit. Zana fe ajo është. Duke edhe edhe nuk e pranojnë edhe në nxënësit tani se thon, a më zysh më se çai thash? Po, qartë. Çfarë si gjë? Çështja është që uh, kemi një mungesë ndjeshmëri më sa duket ndaj atyre që janë uh, nga ana tjetër e kësaj fjale e ose e çdo fjale. Po, po, se nuk është se mund të mund ta përballojnë të gjithë njësoj këtë fjalë, ka disa që janë më të ndjeshmë Po. Kan disa që kanë vetë besim më të ulët edhe normalisht që e marrin për kompleks. Ka lëndë adoleshenca, se adoleshenca është ajo ku ne duhet të jemi më të bukur, më të paraqitshëm. Edhe aty një gjë e vogël, në të na nuk e flokët mirë edhe ti e ke kompleks, jo më pastaj të merresh me anën fizike që ata e kanë merr. Kalojm në trauma të vërteta pastaj. Trauma të vërteta. Edhe llojet e bulizmit janë të mëdha, pafund kemi bulizëm fizik që është më i rënd i më agravuari kur ti uh, kur agresori bën shenja dhunë ndaj viktimës, nëse thuhet ashtu. Po le ta themi ashtu që t'i japim rëndësinë e duhur Po, ti japësh rëndësi, ajo është viktim në të tillë rast, edhe është kur ti e gjuan, kur e rrev, kur e përplas pas murit. Kto janë shenjat fizike që e dallon kollaj pastaj që ndaj ti është shkaktuar bulizëm. Kemi bulizëm verbal kur ti kur bën komente të paqëna, kur e tall me fjalë. Kemë edhe okay. një bullizëm jo të drejtë për drejtë. Ky lloj bullizmit jo i drejtë për drejtë është për shembull kur unë nuk jam, unë që jam viktima, nuk jam këtu për dhe ti përhap thash e theme për mua sikurisht, sikurisht. me të tjerët. Kjo quhet gazetari Roz. Gazetari Roz, po. <laughs> ndodh bullizmi edhe këtu te po, po, juve mes vip ndodh goxha kjo pjesë. Patjetër, patjetër. Edhe kjo është shumë eron, sepse... shum, e rëndë sepse Për shembull, Enca është viktimë e bullizmit apo jo? Ja? Enza e do vet, mendoj unë. Ja ka... pra, ja pra, en... do të jemi shumë të përshëm. Enza ka mënyrë, e ka vet, me e ka mënyrë vëmën të lejë e këtë. Me <laughs> atë e qëndron, po. E Sigur. ka formë që i përqen po, edhe pse shkakton vet. Por ka të raste vet. kur nuk ka shaka me bullizmin. Ka, ka shumë raste që nuk ka shaka dhe në këtë raste thash në mënyrë një të drejt për drejt, e, viktima nuk mund të amarve shkur, kush është aji që i shkakton bulizm dhe do jetë gjithë stres, në angth, gjithë por kemi dhe bulizmin e internetit, virtualin, është i përhapur shumë rrjetet sociale kote sotme, në virtualizëm mblidhen një grup adoleshentësh dhe i dërgojnë mesazhe ofenduese fëmijës, andaj prindrit duhet të jenë shumë duhet të jenë shumë vigjilent. Aksesin që fëmijët kanë në rrjetet ka, sociale. Në rrjetet sociale dhe prindrit duhet të jenë vigjilent se kur shef që fëmia e tyre harxhon shumë gjatë kohore në internet, mm -hmm. do të thotë që something is going wrong. Kupton, diçka nuk, nuk shkon. pashkon ashtu siç duhet. Ndërkohë uh, Janja na thot sigurisht uh, që uh, vajza di pranë mfalni her pas here që ndërpres me gjëra në pamje të parë falë lidhje. Por çfarë un është? Unë jam kurçari që kshu. Nuk keni faj, uh, nuk do jemi të gjithë nga Vlora thon. A bën shaka? E, Vlonia të kam pjesë të komplekse. Korça është përmendur pafundësisht, ndërkohë Uh, me që jemi të korqa, Gjulja në thotë Motra ime ka plikuar dhe ka fituar në korq Po nuk ka mundësi për në korqa A mund të reaplikoj për seri, ju lutëm një përgjigjit Gjulja Julia Kamp po shtypin se ekziston mundësia sipas asaj që na tha zoti Durr o të riaplikojnë raundin e dytë dhe të tretë, ndërsa një tjetër na thotë a mund ta pyesni zotrin që ishte pak më përpara se të vinit ju zotë i duro Durr o nga Rekrutati i Tiranës, nëse një maturant i cili ka fituar degë dhe nuk ka mundësi të vazhdojë universitetin këtë vit, a mund të aplikojë sërish vitin tjetër apo duhet të regjistrohet këtë vit dhe të vazhdojë kushtojë? Kamp po shtypin i dashur apo i dashur që na ke dërguar këtë mesazh në 0699292646, që vendi i vetëm ku mund ta siazosh këtë çështje është sigurisht uh, zyra e drejtë për drejtë sekretaria e drejtë për drejtë e degës ku ti ke fituar apo aplikuar dhe ati e mund të marrë informacionin ligjor të vërtetuar se janë ca gjëra që megjithëse televizioni apo media është pushtet nuk i ka të gjitha në dorë. Ndaj, rikthehemi te çështja e bulizmit. Uh, Zo Njusha Kanani. A do të thotë edhe diçka fjalë? Kemë edhe bulizmin seksual. Çfarë është bulizmi seksual? Bulizmi seksual është kur në adoleshencë uh, nëzënësit të vërrej që nuk kanë të njëti orientim seksual si që mund të ketë dikush tjetër. Mm -hmm. Plasim për gejt edhe... LGBT në... që... LGBT, ja. Pa. Po, gjithë inicialit e mund shme pas pa, anore. LGBT. Ok. Edhe këta, në momentin që shofim që personin nuk ka të njëti orientim seksual me të tjerët, fillojnë mm -hmm. dhe bëhet bullizmi, si. e ofendojnë e shajnë. Bulizm seksual është edhe kur një djal nga smon seksualisht me duar shoqen e bankës, ose çdo që ta prek ta ngjash. Jo, ai nuk është bulizëm seksual, kam vështirë, është thjesht futet. Ka një emër ti. E kuptoj. <laughs> edhe te kjo pjesë futet, ose kur duan të zhveshin një shok ose shoqe me zor në klasë. Po, vazhdon po, akoma këto lojë të satisht, shumë, Tani janë shumë, tani janë pafund, janë shtuar shumë më shumë. Si e konstatoni këtë? Un un në fakt e, jam në një shkollë, nuk jam pjesë e stafit të shkollës. Po. Edhe E verifikoni nërë E verifikoj për ditë këtë gjithë Kushe në më problemën shkollat publika apo private? Private Private, private, private janë më sepse janë dhe fëmimët të përkëdhelu Në thonjë sa Për të kjo është lajmë i ri Për thoni që shkollat private uh, Ofrojnë një mundësi më të madhe për bulistit Edhe nga informacionët që unë kam nga prinder që kam fëmijet në për shkolla private Mhm uh -huh. un kam një punë të tillë që kontaktoj me prindër gjithë ditën. Ma ma thon këtë gjë, domethënë. Edhe Do të ti je në një gjendje të mirë ekonomike, të ose jo, dhe të shpenzosh shumë për ta çuar uh, në një shkollë private dhe të marrësh Filon... vesh që atje është më e madhe mundësia për të qenë viktimë dhe nuk po flasim për nota, për frekuentimin e shkollës, po jo, jo, të, skali, të jetë fëmia viktimë e bullizmit, më po, duket. Flasim për këtë fjalë që shumë. Unë kam veshur bluzën më të bukur, thotë ai, është më e shtrenjtë bluza që un kam veshur. Ti e ke veshur pak më të lirë, si ti vesh? nuk e lek, edhe fillojnë të sulmojnë. Mora një rast banal, por kjo është pjesë monetare pjesë e bullizmit, domethënë. Qartë, qartë, qartë. Ndërkohë, një pyetje, qoftë shkollat private, qoftë shkollat publike, a kanë mekanizma ose ndonjë lloj strategjie se si ti mbrojnë fëmijët nga bullizmi, si ta parandalojnë, si ta pa. aneksojnë? Dhe qa mund të bëhet me këtë të që është bullisti klasik që në gjdo brezë është një që është më i të mashëm sa të Ta një nuk është një janë disa, janë okay. në shëritur edhe në klasë, ndodh në fakt që është bërë pak shoqëria jonë më e dhunshme më shumë e dhunshme, shumë e dhunshme është. E, e, e kuptoj. Edhe sidomos ta brezi vogël Mosha 11 18 vjeç, këta do jenë ata që do na udhëheqin në të ardhmen, në andaj duhet që Sigurisht, nëse i... ju vjen radha gjithmonë. Nëse u vjen, po. Se por... kur të plakën ata do jetë ende Raman po shtat. Po kjo është histori tjetër, histori tjetër nuk ka lidhje me këtë program. Është nuk do jetë. Por që dhe këta fillojnë pastaj nëse ne nuk i stopojmë të sjellin këto agresive që tani mendoj se çfarë do ndodh po ti më ndal më pas çështja është tani çfarë do bëjmë çfarë mund bëjmë dhe çfarë do bëjmë shkolla është shumë bëshkodat. e vështirë në fillim një herë që të të dallojmë nëse ndaj këtij personi është shkaktuar bullizëm apo jo sepse mund të ndodh në fillim domethënë në shasti më perfekt kur ai të vjen të thotë vetë që shif se mua më bëjnë këtë gjë ose është një situatë ideale ideale ose kur ti shef dhuna fizike e kuptoj shenja shenja zakonisht kjo nuk ndos janë shumë të turpshëm dhe nuk e thon këtë gjë dhe në rastin që ata nuk e thon këtë gjë dhe ti nuk e shef duhet të flasësh, prindri duhet të jenë shumë vigilent. Nëse shohin një sër simptoma shtë e tyre, për shembull nëse më mbyllje më të madhe, më të madhe, nëse shohin që ai nuk ka moreks, ka luhati humori, do të ri vetëm, nuk del jashtë më, nuk shkon më të fugon fugoni shkollës për të ikur në shkollë. Po flasim për shmank, që kanë fugon. <laughs> për privatin, me që tham të Po, me që jemi ke faza që privati pas ka më po, shumë probleme me bullizmin. Atëherë duket që diçka nuk shkon dhe prindi duhet të flasë me mësuesin apo dhe me psikologun e shkollës. Në rastin tjetër kur mësuesi vëre në klasë që fëmia fillon bën mungesa të papara se në momentin që ai ndaj ti shkaktohet bullizëm ai fillon mungon në shkollë. O, nuk e do më shkollën. Ka luhati e humori, ku shef që fëmia tjetër mërzitet edhe nga ofendimi më i vogël që mund t'i bëjnë, ose ku shef që për çdo që shaka që nuk e, e merr me humorin po, e dur. edhe për në klasë nuk e ka të rregullt, atëherë diçka nuk shkon me të dhe duhet okay, ta shkojë. Okej, po flasim ama për, për, për fëmijët që janë viktimat e bullizmit. Viktimat, po. Pyetja që un kam është me bullistët çfarë mund bëjmë dhe çfarë do bëjmë. Ah, edhe me ata duhet. Se ka vështirë duhet të shohim du, të dy anët. Duhet të du të dy anët, madje është dhe një anë e tretë që do ta them pastaj. Me bullistët pastaj pas duhet bërë puna më e madhe. Në momentin që ky fëmijë ju, ju konstatoni pastaj që ky fëmijë ka shkaktuar dhunë ndaj fëmijës tjetër, në radhë të parë duhet lajmëruar familja e personit. personit. Ja. Familjarët duhet të vijnë në dieni, se ndodh diçka që zakonisht këta fëmijët bullist Kanë prindër të bullistë. Ka prindër të Kjo është. Është vërtet, sigurishtë. Se... Do të thonë ashtu e trajtojnë atë në familje dhe ashtu mundohet dhe ai të të trajtojë të tjerë se i duket gjë normale. Ishte një rast para pak ditësh, nuk dua të futem në detaje dhe as të ri këto ngjarje të tmerrshme, por ishte babai që ishte thën fëmijë adoleshent që nuk e burr nëse nuk shkonta godasë dhe pa, sigurisht fëmia nëse ta thot babi, do ikësh. Se s'bën ta bësh atë? Po. Do të ndodhi një fatkeqësi e madhe ndodhet edhe te rasti i pravë kur shkaktohet dhunë në familje, kur babi rref fëmijën apo babi rref mamin, ata e e e quajnë normale, normale dhe e nxjerrin te të, të tjerët rinatin. Edhe kta bëhen shumbullist. Në si vonë familjet dhe, me me Duajnë probleme krijojnë fëmijë me probleme. Por shkolla pastaj vëre këtë fëmijën që bën sjellë si bullistë, duhet ta izoloj dhe duhet ta ket në vëzhgim gjatë gjithë kohës. E kuptoj. Duhet ta ket në vëzhgim në mënyrë që ai mos e përsërisë më këtë gjë, ama dhe duhet të ndëshkohet për sjellin që bën dhe për çdo si mesazh që ai ka shkaktuar. Tani që po bëjnë gjithë kështu si M mund të ndëshkohet për shkak të mos të mos të mos e lloj që të marr pjesë në aktivitetet publike që ata bëjnë ose të mos e lloj që të të frekuentoj ambientet e lokaleve të klasës apo të shkoj në tualet vetëm sa të zgjedhin këto ambientet e izoluara më shumë si për, bësht, ta, si për ta për ta normal. Në gjial, ne duhet edhe psikologët duhet të bëjnë sa më shumë tema, sa më shumë tema për të trajtuar të tjetër më me pozitivitet. A mos është par, faktikisht psikologu i shkollës si thjesht një mundësi punësimi dhe nuk ka një angazhim të madh nga psikologët e shkollave? Është pak pyetje e keqe kjo, po nga çka kam konstatuar dhe un kam punuar goxha me gimnazet, shoh që ka një kështu vetë shkolla është si si profesorin e fizikuturës dhe vetë o, vet... të punsuarit e shohën si një hide marim këto rogë. Vet studentët që sa të bëjnë skip. E nuk duan që të jenë. Skip është shmangie për ata që nuk dinë anglisht dhe nuk kanë Facebook ose Instagram. E shmangin edhe thjesht idea që kjo vajti te psikologja Ja, është e çmendur, stigma e dikurshme. E nuk diçka nuk shkon me këtë, edhe ato fëllën dhe shmangin domethënë. Bullizmi për... sot më fal vetëm. Uh, 069929246, sigurisht në po flasim për bullizmin në përshkolla me psikologin Edlira Kanani. Bullizmi sot fillon që në klasën e parë. Mm -hmm. Fëmijët që duan është bërë shumë i përhapur që shumicën e rasteve e kanë nismën që në familje. Na thot pa. një mesazh pa emër fatkeqësisht që të kishim mundësi ta komentonim mesazhin e X personi. Flave do të thaj edhe një gjë, është ajo pala e tretë. Pala e tretë që, tret, që diskutojmë, cila është? përveç se agresorit, viktimës është edhe pala që është që është e pranishme aty nxënësit e tjerë. Qartë, nxënësit e tjerë. Nxënësit e tjerë. Spektatorët, tjë tjë tjë. <laughs> po, sepse më vite fjala spektatorët. Vetëm <laughs> këtu mund të jetë fjalë dëshmitarë. Dëshmitarët është. Sa... Ka ça ça qendrimi kanë dëshmitarët. Ta duat, ta luajnë në një rol shumë të rëndësishëm, këto janë këto janë shoqëria. Ta në radhë pa nëse shohin që diçka nuk shkon dhe viktima po ndihet keq, duhet të heqin agresorin ose ti thon atij që të qetësohet. Se tani hapëm një debat që është shumë shoqëror. Oh. A nuk mendoni ju që shqiptarët fatkeqësisht edukohen shqiptarët e rinj, por dhe shqiptarët e vjetër, sidomos kur shohin instanca shtetërore që ne kemi bullizmin dhe nga qeveria, për si se për mendimin tim ndoshta kryeminist është pak bullist, ndoshta buron nga gjithë ai pushtet që ka, po ka një qasje goxha agresive ndaj personave përgjithsisht të dobët, qoftë edhe shakat me fukarent nëpër Shqipëri. Bythe ime është a mos ndoshta po krijojmë një shoqëri dhe po edukojmë një shoqëri që është mësuar në variantin shif punën tate nuk ka çfarë duhet ty, Po. Ose nëse ke parë një gjë dhe ai që ka uh, krijuar atë problemin është shumë i fuqishëm, mos u ngatrokot dhe respektojmë shumë. kodin e omertasa, kaq çiko omerta ka mafioze këtu te ne? Ka. Ka. Dhe pastaj prandaj dhe fëmijë, Primi... A fëmi tathonat, tathon. Tathon. duhet të edukojnë fëmijët që kur shohin i padrecit ta thon atë? Ta thon. Mund të them ta thon. Duhet ta thon. Edhe është i bën mirë dhe vetë fëmijës që e thot, ndiet edhe ai më më i plotë. Sigurisht do të bëni spion. Mos u bën jo, spion. Jo, ngatrohet spion liku, nuk është spion, por në momentin që shef që ai tjetri dëmtohet, normalisht që ti duhet lajmërosh zyshën, psikologun, qoftë e thuash dhe prindërve të tu. Ja, këpër, A kupton? Sigurisht, sigurisht. Mund të shumë rol. Ndërkohë një pyetje të fundit, uh, pa, sigurisht do ja jap mundsinë ta zgjidhni dhe ju një këngë ta shijoni, por me që jeni në kafe. Un jam të Bon Jovi. Je të Bon Jovi, ndërkohë që po e shpërthen kërkimin e Bon Jovit, pyetja ime është Po kur mësuesi është uh, bullisti. Ka raste, ka raste që në mënyrë ndonjëherë më dhe çfarë ndodh? Në mënyrë edhe pa dashje bën bullist mm -hmm. ndaj. I shohim videot në emisionet investigative çdo po, javë po, del po, një që po. e myt ndruaj po, shaka të duash. Degradon, po, po. Po, po. Normal që edhe edhe mësuesi duhet të dinë rreth këtij fenomeni. Mm -hmm. Mendoj që nuk janë shumë të mirë informuar mësuesit pothuajse fare të më shumë dinxënësit se sa trajnohen mësuesit për këtë lloj problemi. Dhe duke mos u trajnuar mësuesi, më jeni ta ket vetë mësuesi çfarë pa ndodh pastaj te pjesa tjetër, ë? Sigurisht, sigurisht, se një ambient dhunë në klasë. Dhunë në klasë. Domethënë dhe kjo do të ndikoj shumë shumë keq pastaj sepse as dysha nuk di do di, do situatën për vete, jo më pastaj për grupin e klasës. Ku mendoni se është më problematike situata në Tiranë apo në Rrethë? Tirana, mendoj. Tirana janë më sociale rrethet. Sigurisht Lave, është jan, komentet janë, Edhe pse kisha përshtypjen e kundërt. Jo, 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 është e krejtë e kundërt mm -hmm. në në përrethë Një për njëzit, një shuq, njësit, të të njësit, njësit, dhe kemi dhe shëshëri më të më, më se 3-4 persona, këtu të ne janë 2, maksimumi 3 që rinë bashkë, kështë aty rinë më shumë në grupë. Sigurisht, janë nga i zetë kushurin atje dhe... Eh, janë edhe, edhe, edhe vëndi vogël të gjithë një shkollë është aty, një fen me njëri tjetë kushurin bjenë gjithë. Sigurisht, sigurisht. Pra tirana është më problematike edhe në raportin e mësuzve? Si si çast. Ti nuk e di, nuk di të ta them. Jo, në këtë tuaj flas, nuk po them që ju keni stan si Nuk e, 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 e di këtë gjë, domethënë nuk di të të them, por që se edhe në Tiranë kanë ardhur shumë mësues të rë e kupton dhe janë bërë të një janë janë futur të njëjtë zvorbulle. E kuptoj, jemi të gjithë te kjo tenxhere e madhe, ndoshta. të them një gjë, çunat janë më shumë bullisë se sa vajzat. Sigurisht, sigurisht. Vajzat janë më shumë në grup, mblidhen 3-4 vajza kundrejt njerëz, kurse çunat janë edhe konflikt ball për ball me njëri tjetrin. Vajzat nuk kanë dy goca me njëra tjetrën. Flokrat e kanë dhe këtë. Unë me ty. Gësh sadh të quajmë ne këtë, miq të dashur, folën për bullizmin ishim me psikologën e lirë kanalit, të cilën e falenderoj që erdhi në këtë mëngjes në kafeinën e të dhe Radio 105.7, paçi një ditë të mbar. Faleminderit, ishte një kënaqësi shumë e madhe.